Një tjetër zhvillim i bujshëm ka dalë në dritë pas përfshirjes së Norës në emisionin e Robert Berishës. Burime pranë produksionit kanë zbuluar se gjatë pushimeve të xhirimeve, Nora dhe Roberti kanë pasur një bisedë të gjatë dhe shumë të afërt, e cila nuk është transmetuar në ekran. Sipas dëshmitarëve, dyshja janë parë duke qeshur, duke kujtuar momente të vjetra dhe duke diskutuar rreth vajzës së tyre, Renes. Por ajo që ka ngritur më shumë dyshime është fakti se Roberti është parë duke i thënë Norës se disa lidhje nuk mbarojnë kurrë plotësisht. Nora, e cila zakonisht ruan qetësinë dhe diskrecionin, është dukur mjaft emocionale gjatë bisedës. Pavarësisht ndarjes së viteve më parë, tensioni pozitiv mes tyre duket se ka qenë i dukshëm edhe për stafin. Disa kanë aluduar se dyshja mund të jenë më afër se kurrë më parë, ndërsa të tjerë mendojnë se është thjesht respekt i ndërsjellë për hir të vajzës së tyre. Megjithatë, një gjë është e qartë. Nora dhe Roberti vazhdojnë të mbeten një nga çiftet më të komentuara të estradës, edhe pse të ndarë. Dhe çdo lëvizje e tyre vazhdon të ndezë rrjetin.